Fjallën ja japim tash. Deputetit vetëvendosës Njazi Saku. Falënderit e nderuari kryetar Konjufca, e nderuar zëvendës kryeministër, të nderuar koleg, deputet, të dashur qytetar. Tashmë janë bërë 2 vjet që qeveria Kurti po na dëshmon për një standard të ri qeverisjes, ku interesi parësor dhe i vetëm është interesi vendit dhe qytetarëve të saj. Ky standard i ri qeverisjes që i përkushtohet vendit dhe qytetarëve të tij e njëkohësisht po na provon se sa keq kishte degraduar qeverisjet e vendit për rreth 20 vite. Po na e provon se qeverit e së shkuarës dhe partitë tyre të vjetra me të vërtet i kanë bërë shumë dëme vendit. Po thuaj se gjithë asgjë nuk vlente përveç interesave të tyre. Kur ishte interesi i tyre, çdo kompromis në dëm të vendit ishte i pranueshëm. Ligjet i përshtatni interesave të tyre dhe grupeve që përfasonin, institucionet i mbushni me servil militante familjar të tyre, që përmbushni vetëm kriterin e lojalitetit të pakushzuar ndaj tyre e jo ndaj Kosovës, dhe ishin të gatshëm që të bashkëvepronin e punonin edhe me grupe kriminale pavarësisht nga vini e kënd e përfasonin. Kryeministrat vërtet kishin emra të ndryshëm, Hashim, Is, Ramush, Abdullah, gjëja përfasoni edhe parti të ndryshme, PDK, LDK, AK, por po ashtu ishte vërtet se përfasoni të njëjtën, PAN, PLAN, PRONTO e tjera, dhe i gjeje bashk kurdo që interesat e tyre mund të rrezikoheshin. Sikur se i gjen bashk edhe sot në opozit, me ndonjë emër të ri të shtuar nga i njëjti grup, kur po i prishen pazaret e vjetra, a kur i kop trishtimi se koha e tyre nuk thejet më, apo deja nga iluzioni se mos është momenti që të kthehen sërish. Të dashur qytetar, vërtet dëmi shkaktuar është shumë i madh dhe përgjegjësit kanë emër. Ato janë sot në opozit, janë sot edhe në këtë kuvent në tentimin e kot për të shfaqsuar vetëm për gjithçka që kanë bërë gabimisht në qeverisjen e tyre dhe tentimin për të bartur përgjegjësitë e tyre te kjo qeveri dhe kryeministri Kurti. Por kjo është e pamundur, sepse mund të fshenin dështimet e tyre dhe tani më secili qytetar e mirë e aq më tepër kur tani ka mundësinë të bëj krahasimin. Tashmë secili qytetar e di që për interesat e tyre, qeveritë e djeshme e opozitorët e sotëm i kishin vendosur mbi çdo interes të Kosovës. Vetëm u duaj garanci që të vazhdonin të ishin në qeverisje. Ishin e gjendje për çdo kompromis të nënshkruani çdo marrëveshje e të toleroni çdo krim. Të toleronin, madje edhe të bashkëpunonin e tregtonin edhe me bonda kriminale në veri të Kosovës, pavarësisht nëse mund të kishin qenë dje kriminel lufte dhe tani po largoni shqiptar nga shtëpitë e tyre për të imponuar vazhdimin e pranisë serbe në Kosovë. Në nivelin qendror i bënin partner, ndërsa atë lokal e falin të gjithën. Lëvizja vetëvendosje e kishte paralajmëruar me kohë dhe tani, kur po e qeveris, është duke ju përmbajtur premtimit dhe zotimit se interesi vendit është mbi të gjitha dhe Republika jonë do të jetë demokratike, funksionale, pandashme dhe në shërbim të të gjithë qytetarëve të saj. Këtë që po e sheni këtë javë është vetëm pjesë e këtij zotimi, është vetëm shkëputje nga e kaluar. Të dashur qytetar, Republika jonë po funksionalizohet, ligjet po zbatohen, institucionet janë në shërbim të vendit dhe qytetarëve të saj, përderisa krimit e bondave kriminale, grupeve fashiste e këshpërdoruzve nuk po mbetet më hapësir e funksionimit. Kjo është e mundshme sepse kryeministri është Albin Kurti e në qeverisje vetëvendosja. Sepse janë të pa shantazhueshëm dhe të pa kërcënueshëm, sepse interesat e atdhejut janë mbi çdo interes tjetër. Qytetar të nderuar, Kosova jonë e dashur po bëhet, sepse nuk ka alternativë tjetër, sepse nuk mund të lejojmë ndryshe.
sepse nuk kemi vend tjetër. Ky është adhëu ynë i dashur. Garant për këtë është kryeministri Kurti, qeveria jonë e institucionet e Kosovës. Ky është vullneti qytetarëve të Republikës dhe ai po jetësohet. Ju faleminderit.